Ekspozita e 95 vjetore të Kongresit të Lushnjës u çel pikërisht nga nxënësit e kësaj shkolle në kryeqytet. Ceremonia e hapjes e ekspozitës zgjati vetëm pak minuta, pasi ambientet brenda Muzeut Historik Kombëtar ishin tepër të ftohta për shkak se prej vitesh tashmë nuk funksionon sistemi i ngrojes. Është shumë ftoht. Kjo pjesë ka të bëjë me rrjetin e amortizuar të ngrojes dhe të ftojes që normalisht është vendosur me teknologjitë e viteve 70, është instaluar në vitet 80 dhe ka funksionuar deri në vitin 96 dhe më mbrapa pasaj ka degraduar deri drejt shkatrimit, sa të themi që saktë sot nuk është funksional. Nuk ka ngroje brenda muzeut. Jo, muzeu nuk ka ngroje, kjo dihet. U nuk ju largon këto turistët? Patjetër që i largon. Drejtori i Muzeut Historik Kombëtar Melsi Labi pohon se problemin e ngrojes ja kanë bërë të ditur tashmë dhe Ministrisë së Kulturës, por nuk ka marrë asnjë përgjigje pasi shumë e kërkuar për vënien në funksion të sistemit të ngrojes është shumë e madhe. Këto janë problematika që ne i kemi bërë tashmë të ditura dhe në televizion dhe me anë të shkresave zyrtare të institucioneve përkatëse, por këto janë investime që duhen parë çik në një gafat kohor të gjatë, sepse janë investime shumë të mëdha, shumë gigante. Pra në qose unë do thoja që muzeut sot i duhej që të kishte të gjithë komponentët e vetë brënda të gjitha parametrave shkencore, atëherë do duhej një fond jo më i vogël se 8 milionë euro për gjithë muzeun. Ekspozita e çelur me rastin e 95 vjetorit të mbledhjes së Kongresit të Lushnjës në Muzeun Historik Kombëtar do të qëndrojë e hapur për 3 ditë për të gjithë qytetarët.